Në fakt, unë nuk jam ekspert i politikës si jashme, kështu që nuk është se kam në një koment specifik për këtë çështje, po në dijenin time, është një procedur normale që kalon çdo përfaqësues i Shtetet Bashkuara të Amerikës në Shqipëri. Sigurisht mund të kishte apo mund të mos kishte komente, këto i ka bërë shpjegimet Ministria e Punëve të Jashtme, po besoj në këndvështrimin tim që në kuadër të një zhurme, thashe themnaja është tavolinash që filloi të qarkullonte në për Tiranë, edhe për rolin e rëndësishëm që ka luajtur ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në mënyrë të veçantë në sistemin e drejtësisë, në forcimin e tij, në mbështetjen që ajo i ka dhënë në mënyrë të drejtë për drejtë këtij sistemi, besoj që këto thashe teme kishin nevojë për një lloj qartësimi, shpjegimi dhe besoj që ministria jashtme është nisur nga kjo gjë. Gjithsesi, u thash që nuk jam në dieni nëse është apo jo procedurë, por në këndvështrimin tim besoj që s'ka bërë as mirë as keq. Mirë, ndoshta mos mund të jetë një lapsus diplomatik apo diçka e tillë. Jo, nuk ka lidhje me lapsus diplomatik, u thash një herë për aq sa unë dita interpretoj këtë çështje. Besoj që është një procedurë normale, po ndoshta do kishte qenë më mirë të mos kishte ndodhur, duke pasur parasysh që bëjmë fjalë për ambasadoren e partnerit ton më të rëndësishëm strategjik, politik dhe për një person i cili ka dhënë një kontribut të çmuar në reformën e drejtësisë, aq shumë të pritur edhe të mirë pritur nga të gjithë shqiptarët.